kanë ardhur një grup i udhëheqësve të Mekës në kohë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mi ofru Muhamedit sallallahu alajhi wasallam një ofertë. Një ofertë që e qetëson situatën dhe i bën bashkë. E i kanë thonë, na idhujt tonë me lënë s'munëm. A kuptot? Idhujt, ata drunit, ata cungat që na i dhurim, ata së një lojmë na. Se që është të këna adhuru Zotna gjithmonë. Ama edhe Zotin do se preshtojmë. Aja bojmë kështu. Një vjet e adhurim Allahun qështushti, e një vjet tani ti bashkë më neve e adhurim Allahun edhe idhujt tonë. Edhe jena në rregull. As për lam, as shtyjum, as kurgjë. Amon? Si se përgjigje? A i tha Allahu pejgamberit që ka njëri maj dashni Allahut. Unë për esplugaj këtë për me kuptu logikën e fejës tonë. Me që kanë ndërtojt kjo feja jonë. Njëri maj dashni Allahut është Muhammed Esam. Njëri maj dishëm për feja është Muhammed Esam. Allahu nuk i tha Muhammed Esam, që është du që bënja ti e din. Që të përshtatë që ashtu bënja. A i tha që ashtu? Jo. I tha, kul ja ejhul kafirun. O ju mohus, o ju që zini me besu. La a'budu ma ta'budun. Unë kur një tem nuk adhuraj, qka ju adhurani? Lakum dinukum waliya din. Ju vazhdoni me t'junën me temën. Zbashkohet kur idhujtaria edhe monoteizmi, besimi me një Zot edhe idhënia, kur zbashkohen? Prandaj, unë qef kësha pas në më bashku. Se jemi të familje, jemi akërba, jemi një popull, po mënyra që shpatoni më bashku e zban. Prandaj, ka të regu feja që vijet që ndame i ka do Zotit që levona. As më bashku me mendimin tem, as me tonën. Më bashku me udhëzimin Allahu Gjelle Gjelaluhu.